Evropa neve po na len gjithë po na bo hile. Në vend se më shku shkit, se shkiu këmë thonë gjithë, në vend se më shku shkit, atje në burgjën, mës me nëzohë ato as burgjët e Serbijës, ose në Hagë atje më shku, këta tëndë si kanë dhonë për vatan, për shpit vetë, për popull vetë, si kanë liftue, e sëtë mëna maltretue, mëna qune për Hagë, ato bërë se këna pasë Evropës. Më thënë, me drejtë që Kosova konë viktima, që ti ku e shku atje e ke dëshmu që Kosova konë viktima, po na du të me rujtë që thotë poplë i ujtin të Zotit e drejta, që do të vërtetohet e drejta për luftarët, për bashkëluftarët, për Kosovën e pastërtia luftës tone, adhe në bënë me hu beshimin na nash një herë që do të nxjerim këtë drejtë, edhe unë e ku jëmë kone dhe Lima, kemë besu në drejten e shqiptarëve, në drejten e viktimës, në drejten me umbrojt edhe për fatë dhe gjukata në ka jepa ta të drejten, anë se kemi hek, se në kanë zgjatë, unë beshej shumë që do të dere e vërtita e drejta prape, do të kemi, pra që kam i të regu historisë e botës, që jemi natë viktima, edhe që na jemi mbrojtë që s'kem pas qare që do të popullin pa mbrojtë. Sigurisht, kjo babljo ke kohë një rëfim interesant, kur ke full me nonën e ish prezident, ta shim thoqe, qëfar